Qka dhe me në thonë Allahu neve në përmjetin dalesës e komatës? Allahu nuk e fletësillet njeri veç e veç. Mulhid në gjionë arabe, bukvalesh kur të thuë dikuj, filanë mulhid, kuptohet se është ateist, është i barabart. Aj, për shkak të devijimit të ajeteve, shtërëmbrimit të ajeteve, është i barabart. Me ate i cili silët, ditën e kiametit, i sigurt. Inne ledhine ju lhidune fi ajatina. Dhe ata të cilët bojnë, kështë bukvalisht i bije ilhad, në argumentet tona, i shtërëmbrojnë, i lakojnë, i devijojnë. Argumentet tona fjala këto Koranin, të këshumica e komentatorët të Koranit, dhe ulemave të selefën e përgjithësi. Dhe ata të cilët i shtërëmbrojnë ajetet tona Koranin. E shtërëmbrojnë, si mbas tekave të tyre, ose mohojnë krejt, ose devijojnë krejt, ose përgënjë shtërojnë. E që këtu futen më shriket, paganët, edhe të arët me kasë, të cilët o mundonin më herët atje, ka cekë Allahu më herët, kur i thësh njani tjetërit, kur flet Muhamedi, kur lexon ajete, ju falni çka doni, çka vetë me shtrëmbrënia mendonë më hap njerëzve, mos më kuptuar çka po flet ai. Pra, qoftë ata, qoftë të tjerë, në vende të tjera dhe në kohra të tjera, deri tek ateistët, e deri tek laikët, dhe të gjithë ata të cilët i shtrëmbrojnë, i ndryshojnë, i kundërshtojnë ajetet Koranore, i komentojnë si mbas tekave të tyre, si mbas unit të tyre, i devijojnë nga qëllimi i të madhit, synimi i të madhit Allah, cili është maksudi synimi i Allahut me ajete Koranore të kërëptetina. Qka sënën Allahu, qka dënë Allahu me në thonë neve në përmjet agjërimit për shambull ajeteve të Ramazanit? Qka dënë me në thonë Allahu neve në përmjet ndalesës e komatës? Allahu nuk e fletësillet njeri veç e veç. Ka folë Resulullahi, e ka zbritur Koranin, u a kalon e manet njerëzve, e me deviju e kuptimin e fjallëve të Allahu, mresht me shtërëmbruar, ose me mohu krejt, e jo, krejt këtë quat ilhad. Tani, ilhad, gjuën arabi thunë ateistave, ateizmet, po këtu o magja, këtu futën krejt, këtu që cika. Mulhid, gjuën arabi, bukvalesh, kur të thu dikuj, filanë mulhid, kuptohet se është ateist, nuk besën në krijus, subhanahu wa ta'ala. Pra të gjitha ta, për thëtë Allahu, të cilët i shtërëmbrojnë, apo i mëhojnë, apo kundrështojnë ajetet e Koranit, la jahfona alina, le ta dinë se nuk mund të fshihen nga ne. Ku kam e shkua ta? Pra në i shofëm ata, i kuptojmë ata, i kena ndorë ata, kuna i keni dhe ata. Qka më ndojnë ata me këto fjallë të tyre? A më ndojnë se nuk do të vijë koha kur do të dalim para Zotit e do t'japim logari për këtë shtërëmbrim të libret Zotit ta? Pra nuk në më shifën e vëta, ja si më shifën Zotit. E pas ta e thëtë, e fëmej ju lëka fin nari, khajrun, e me jeti aminen jo me lëkijame. A janë të barabartë. Ata të cilët, apo është i barabart, a i cili i hidhet. Në finnar, në zjarë dhe gjëhnamit. A është i barabart, a i. Për shkak të devijimit të ajeteve, shtërëmbrimit të ajeteve. A është i barabart. Me ata i cili silët, ditën e kiametit, i sigurt. I sigurt. I qenë. Thuhet sa ajeti Koranor. Ka për qëllim, është i barabart, ajnë që futët gjehnem, Ebu Gjehlin. Me ate,
është i barabart, ai cili vjen ditën e kiametit sigurt, Amar bin Yasir. Thuhet për Uthmanin radiallahu anhu, thuhet për Umerin radiallahu anhu, thuhet për Hamzën radiallahu anhu, thuhet për krejt muslimanët, dhe sigurisht se krejt muslimanët me emrin Allahut, pa marrë se është ajete e ka zbritur për një apo për ty, kuptimi tina është për të gjithë ata që komentojnë ajetet si mbas muradit, murad dhe me thonë qëllimit, synimit, zotit, me fjallët e tina. Ta i takona, së takona ty, le me muqë atje. Korani nuk bënd të ndryshoj. Nuk bënd komentojt si mbas tekave të njerëzve.